Tu se bombe! O fotskil najker, o pes, o pes, o pes! Ka dal zuj. Pes si biri piset. Qëni, qëni, qëni pire. Po i pasha zuten. Nuk o qështu ka tu një jun. Bës, bës që, o, hajde kneqë. Fotskil najker, o, o, i san. Qështu ka tu një jun, së është. Shtu në maknej, shtu në maknej! Ma si kështë, ma si kështë, oj, kunder! Kuuu, kështëre, kështëre! Haj, ma za, ma ketë! A pështë e kunder që në këni hupë? Jo, pështë këna hupë? Jo, valo, është këna hupë! Pa, pasha, zëtë, në këni hupë! Ma voni me dru... Se pi këshyre? Mu ma voni me dru... Jezni mu këthy pënej për shpije. Po so shpija njëra o të njëri. Oj, nësan, që për shkruun që ka? U? E para qurë! U? Bravo! E dyta? U? Uja? E treta? E treta? Treta. Telefonej e mikën munës që ku e ki tushin. Qëllë telefoni. Allo. Allo. O, fora budovë. Kam nevoj për ndimin e armikot. Kush je ti, bre? Po, atësh, nona jote jam. A, ti noni ha, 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 fol. Një mam nonës, shkronja e të rrit. Prizë shëjherë për shkronë. Po shkronjën thash. A. Në. Në. Përgjigjja fundiptore u në. Bravo. Ju jeni bom milionera. Po. Sa ti utrin shpe pasha zotën. Halluz. Ty blemo kam ti. Po, e kom thyt halluzën. Por zotën. Po, a din a det çe më shesh akon. Po bir. A jeni tuaj lexu sa çe era mbrezren. Brezren! E qa do me thonë kje? Qere? Mare më si kështër një halkin? Po për në këqyri në ata njëve. Sheher i madhë! O! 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 Kada, kada, zuj, zuj! Zuj, kërkuj, poli! Tjeto, miru! Tjeto! Ju kërkuj, poli, këthem! O, jo, o, hes ma qikne, këse! O, o, hes ma qikne, kuder! Kvillu! Kvillu! A shkujnë në shpi? Tinka, tinka, ty ty ty! Hajde shkujnë atë shpia! Hesni! Hajde! O pasha, zuj, atë nuk o shpia se... Oj, zuj! Zuj! Nuk o shpia qane jo shihri! Më prizret, a thej që me shku në shihri! Që e qane jo shihri, po esni ta shkëthej u në shpi! Një ju valoj të shihri, po du me shku! Uj, qurë! Në shukit hekër se ku me ditë sa qane e ka pëshurë! Jo! Uj, në sanë! Për që një son ka që gotë me ordil këtë... E s'ti më në shkuj në shpi? Po, shpejt! Se t'ash iftori u goti! A në shkak, njëve duhet... Bon e te! Po, rren, valoj se unë se ku mbo iftori në goti! Hajde në shpi! Nuk i në shka me hungë... A në hajde në shpi! Po, jo! Po, i pasha zhuat e që anë jo që anë në shrejhri! Nuk i në shpi! Qëjtë po për zhuj! Zhuaj! Apo hesni për shpi? Qërë njerëzit të këqyrë. Hesni për shpi? Po hesni për shpi, hajde. Hesni për shpi. Pretë se më ka hi një thejrë. Ka dalë. Pretë. O? Dalë. Hesni për shpi, të shpi. Masu metë si kullerë. Oj, kuderë. Kryte postë. Që s'po dilin vitë bërë. Po hili ma qikne, o qenë, o mërë zët, qam shpravuve mërë zët me ka budoll, hej mërë zët, hec, hec, hec! Ma se moj kryt për pjetë qurë, se dhem! Ani drejt për moj. Ma moj, lumë, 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 lumë,
Që ju gjeta klub boxit për karate. O që hulloja. Oj zuj. Ajnon. Që bre klub boxit për karate? Hajde, tu si bërë. Ajde, të një e nekni. Oj, zuj, po të shena i kush. Jo, dhe loj, po kam qe. A po ki qe, hyp, hajde. Tu si bobit, po vrohesh. Po vrohesh, tu si bobit. O, tu si non. Qo kuder, qo, hajde. Hajde bashk. Hajde kuder, hajde. Bashk. Qe ish bashk? Me ka bashk. Të anje e neknina. Hajde. Hyp, të anje, në unë. Jone, që të mes. Ujte, të anje, ka. E jem që po mban me mend budalë, sa si. Mosu më prek se për dzuhë, na u birë. O, birë! O, po më... O, po më... O, po më... O, Halil, që shmëllet. O, Halil. Këqëre, të shkaj nona, të shkaj nona, o, birë. Qu, qu, qu. Pa në shukë, ka më në qurë. Që të ka më në të hukë? O. Ka më në të hukë, ka i qurë. Kve? Qëre, ku shkën mas më rapë, shti. Nalë breve spa. Hiçë komë. Iksa, largom, largom. O iksa, ket pshin. Kshire po dollën çaban. Kshire po dollën. Tu si no. Tu si bombet. E tu si bombet? Ka dy nona. Ti zbre dy nona. Ku po bëhen dy? Po një është e qurë, për i të kanë mirë metë. O, Halil. Oj, zuj, oj, zuj. O, o, të është. Mo bre, bobes. Dë Halila. Po kja së është më silë vetë, kjo në qështu. Tje. Ja, bre. Krejt, pidi. Ja, se s'pidi në valohi. E, të s'munësh. Asko, asë i hulloja kështu, a. Bo, më qire gujnë se hurë, mbone, o, ti. Kata, po me... Kata, stilo ta! Ja, zmuj! A smuna? Qëre, ku e kam pru ka uqen. Vesh të shiko për më ngall. Ushtëroj, blad. Ushtëroj ti karate. E pe... Dil të ushim, bobe, që të ushtëroj sot mojsh. Qashtë? Ma fër! Ma fër! Bravo, të ushin nons! Shtirë këndështore! Të ushin nons! Shtirë, që e gjishtin? Që e gjishtin këndështore? Që e gjishtin këndështore? Bo, kjo, kjo! Tu si bobir! Tasht! O, tu si non! Aj, fuar tjeti! Miro tasht e vlad, ban zgjaltje, pak zgjaltje! Që tu t'moj? Ka, ka farmoqici! Shko muaj? Biti, psi! U e vlad! Pasaz... Mo, mo, mo se qëre... Mirë, së këtju... Alel... Qërë bre, tu si bobit? E, haj, tu si bobit, kalëzëm Allahile! Numrat, po të përzishin pak më duket. Pë, mirë bej ka thonë numrat që ato kanë ti. Po ditjavë si dimira. Ditjavë si dimira? Oooo. Hajë, tu kështë bobit. A në motë, motë e kutë. Kutë, të, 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 O, Halil, unë të thëjshë vallohi, bilohi që... Tu shina unë së vetë, është ma i mirë se ata fmite aty në bia. A i shishë ata. Po, ja, ba, ten. Ata thëjshin, kena orë të doj dje. Jo për sëtë. Jo për njësër thëjshin. Zuj. Ki budol. Ja, po, tu shina unë. Me që vallohi, më ke befasu. Ku për shkoj. Ja, dite, ove, s'pidi mirë. Tu shi bobit. Po, e, po, e. Qo të dosh me bomore? Për dhuhë, është atë më shibobit, po vrohë, është pasha, dhuhëtë. Ka dalë. Mo, birë, mësë... Dili, atje pështë, mësë më shëtë orë, bëbë. Mësë bakë si rëzikim me birë, se njotë kam të hastretë. Rëzikim. Hajde të bobi. Bravo, të më shibobit. O, familje e lumëtër. Po, më shire gujnë, se veç mësë qurë, pështë anë shpi pasha, dhuhëtën. Të më shibobit.